Mirë, flasim tani për politikën, do të diskutojmë në lidhje drejt për drejt me Skype me Francin Urin, që është përvajsues ligjor i Partisë Demokratike. Franc, shumë faleminderit që me ne kënaqësi të bisedojmë. Faleminderit juve. Mirë, unë po nis bisedën nga një kundërshti opozitës në KQZ për rezultatin e zgjedhjeve të pjesëshme të Imarës, është kërkuar hapja e kutive, cila ka qenë arsye e kësaj. Franc, kur dihet që diferenca ka qenë e konsiderueshme, edhe në rast se zbulohen parregullsi, beson se janë në këtë mas? Po, është një pyetje drejt. Faktikisht, ja vlen që të konstatohet pavleshmëria sa do e vogël tjetë ajo, sepse këtu jemi në një proces ku duhen mbledhur dhe duhen mbledhur provat, faktet, sepse pikërisht për këtë gjë, për të matur nivelin e parregullsisë në zgjedhje. Por gjithashtu dhe për të provuar, jo vetëm për para kasit, jo vetëm për para KQZ-s, por dhe në instancët e tjera, dhe pse jo jashtë Shqipërisë, dhe unë kam informacion që çështja mund të shkojë, jo vetëm çështja e këtyre zgjedhjeve, por dhe çështjet e tjera që lidhen me Himarën mund të shkojnë deri në Strasburg. Kështu që patjetër që këto prova duhen evidentuar, duhen mbledhur, për të evidentuar cënimin e një procesi të rregullt zgjedhor, por edhe një procesi të rregullt ligjor, sikundër është dhe pjesë e ankimimeve të ndryshme, janë disa ankimime faktikisht, por meqense sot jemi fokusuar tek ankimimi që koalicioni Bashkë Fitojmë ka paraqitur në kas ndaj rezultatit zgjedhjeve, atëherë po qëndroj vetëm këtu dhe nuk po hapemi me ankimime të tjera, si për shembull ankimimi që është lënë në datë 12 shtator për çështjen e mbarimit mandatit zotit Bileri, se duhet ta theksojmë këtë gjë. Kemi një rend logjik të gjërave që nuk është ndjekur në rastin e zgjedhjeve të Himarë. Duhet ishin mbaruar dhe ezauruar gjitha ankimimet një herë në lidhje me mbarimin e mandatit zotit Bileri, pastaj dekretoheshin zgjedhjet dhe të mbaheshin zgjedhjet. Por këtu gjërat u bën me një nxitim në duke. Franc, por cilat janë pretendimet tuaja? Çfarë parregullsish ka patur? Tjetër si në vote ose probleme tjera të natyrës zgjedhore? Ka pasur pengim të votuesve. Ka pasur pengim të votuesve. Janë penguar qytetarët që votojnë. Si janë penguar të votojnë? Të njëjtë qytetarë në bashkinë e Imarës që kanë pasur karta identiteti të skaduar, një numër mjaft i lartë në atë zonë. 6000 u fol. Mbi 6157 sipas informacioneve zyrtare. Këta qytetarë vitin e shkuar edhe me kartat skaduara janë lejuar të votojnë. Po jo vetëm zgjedhjet e shkuar, edhe për tre palë zgjedhje të tjera. Dhe këtë nuk e themi ne, e thon institucione dhe organizma që monitorojnë zgjedhjet. Jemi bazuar tek të dhënat e tyre. Janë lejuar të votojnë dhe me kartat skaduara. Është marrë një vendim qeverie që jo vetëm për një bashki të caktuar, por për të gjitha bashkitë kur janë zhvilluar zgjedhjet, këta persona këtu lejohet të votojnë. Sa herë nuk është marrë një vendim i tillë, tani ai njëri qytetar që vjet ka votuar, mendonte dhe kishte pritshmërinë e ligjshme që do të votonte. Kanë shkuar ditën e zgjedhjeve, të paktën 500-600 qytetarë në Himar, kanë filluar procesin e votimit, pra kanë shkuar, janë paraqitur në komisione e votimit, kanë çekuar dokumentin me pajisjen elektronike dhe aty është ndërprerë proces për një numër të konsiderueshëm. Këta kanë njoftuar edhe persona të tjerë më pas që janë penguar të votojnë. Kjo është pjesa më e madhe e shkeljeve, por ka dhe shkelje të tjera që Franc, po pse kjo neglizhencë ka që madhe për të rinovuar kartat e identitetit? Flitet për shqiptarë që jetojnë jashtë apo çfarë? Ai mund të jenë dhe shqiptarë që jetojnë jashtë, mund të jenë dhe në një moshë të caktuar që nuk e kanë të domosdoshme për të udhëtuar, duhet të thënë që një pjesë e qytetarëve që nuk udhëtojnë shpesh, nuk rinovojnë as pasaportat dhe as kartat, zakonisht, ajo që doli nga shifrat e KQZ-s që na vënë dispozicion dje, ishte një shifër e çuditshme faktikisht, unë e kam ngritur dhe e kam thënë edhe sot në seancë, ishte shifra që në bashkinë e Himarës rezultoni 53 zgjedhës me pasaporta të vlefshme. Ky ishte informacioni që na u dha KQZ-ja, të cilin informacion që jo vetëm antarët e kasit e vënë në dyshim. Ma sepse shpreh një habi, të dëgjoj njëri që dëgjon këtë gjë, shpreh një habi si ka mundësi që të ketë në një bashki me 23.000 zgjedhës, të jenë 53 me pasaporta të vlefshme. Ma këtë habi e ndau me ne dhe këtë çudi e ndau me ne edhe përfaqësuesi i Partisë Socialiste, që ai u shpreh se duhet ishte një lapsus apo një gabim material, por që nëse një tabel me të dhëna ka një element që mund tjetë lapsus, pëse jo mos tjenë dhe elementet e tjere me probleme.
Sepse ajo tabelë ku ishte kjo informacion kishte edhe dhëna të tjera, si për shembull numri i personave që janë identifikuar manualisht, numri i personave që rezultonin me probleme me identifikimin, me etj. Etj. Pra, të gjitha këto dhëna mund të vijë në pikpyetje pastaj nisur nga ky fakt. Në një tabelë të thjeshtë në vumë re një e dhënë që nuk bënte sens. Por për te kësaj, shkelet të tjera që kemi paraqitur sot në kas, janë shifra e personave të ardhur nga bashkitë të tjera që janë prurë aty në një farë mënyrë për të votuar, enkas për të votuar. Është një shifër mbi 300 zgjedhës. Mund të duket e vogël si shifër, por nuk është e vogël, duke ditur që diferenca midis dy kandidatëve vitin e kaluar ka qenë 18 vota. 18 vota. Duke ditur gjithashtu që zgjedhjet e shkuara ka patur vetëm 32 zgjedhës të zhvendosur, pra të shtuar në listë. Pra, nga 32 zgjedhës ishin shtuar në zgjedhjet e 2023-shit, kësa radhe kaluam në mbi 300. E gëmoni 10 fish më tepër. Antarët e kasit gjatë debatit sot e pranuan që ishte anormale si shifër. Pra, janë këto elementë që ne na bëjnë të dyshojmë që mund të ketë edhe shkeljet tjera. Në rast se shkeljet tuaja vërtetohen, a keni një fuqi për të kërkuar pavlefshmërinë e procesit, apo nuk është kjo praktikë? Po, ne atë kemi kërkuar. Ne kërkesa ankimore aty bazohet tek pavlefshmëria e zgjedhjeve, për ta bërë më të thjeshtë, pa hyrë në detaje teknike. Pavlefshmërinë e zgjedhjeve dhe ripërsëritjen e tyre, ne këtë kërkojmë. Presim që nga ky dokumentacion që u përgatit dhe që më në fund do na vihet në dispozicion, sepse u njoftuan vetëm për para pak minutash, që të gjitha shkresat ishin bërë gati të fotokopiuara me radhë dhe do të njihemi me to gjatë këtyre ditëve. Na është lënë kohë deri të hënën në mëngjes, seanca e radhës është të hënën në orën 11, ku normalisht do të paraqesim dhe konkluzionet përfundimtare. Gjitha këto materiale do të studiohen, do të shihen dhe do të ballafaqohen. Oke, Franc, ndërkohë një tjetër lajmë që ka qarkulluar gjatë tyre ditve ka të bëjmë rekursin e Lulzim Bashës në gjykatën e lartë për çështjen e vulës Partisë Demokratike. Si i ke ndjekur këto zhvillime dhe pas ati vendimit të gjykatës apelit, cilat janë gjasat që të ketë, po themi, një histori ndryshe nga ky kontest ligjor? Çdo njeri ka të drejtë që të ndjekë rrugën ligjore nëse ka një kontestim të caktuar. Unë si avokat dhe si profesionist, por në radhë parë, por edhe si avokat që e ka ndjekur këtë çështje nga afër, të gjithë historikun e kësaj çështje ne kemi ndjekur, kam qenë prezant dhe gjykatën e apelit, në të dy vendimet e apelit, mua më duket në të drejtën një demarsh e kotë. Pse e them këtë gjë? Aty është e drejta që ti drejtohesh gjykatës së lartë. Por, të flasim realisht, vendimi i apelit i 11 qershorit erdhi pikërisht si pasojë vendimit gjykatës së lartë të 27 dhjetorit. Pra, gjykata e lartë e dha një herë vendimin e saj, e dha verdiktin e saj për të çështje. Dhe i dha orientime gjykatës së apelit që të zbatonte ato orientimet, pra, që caktoi gjykata e lartë. Sepse gjykata e lartë është gjykatë ligji, për ta kuptuar dhe qytetarët, nuk mund të gjykojë mbi bazë, domethënë nuk mund të vendosë mbi bazë faktash. Këtë mund ta bëjë vetëm gjykata e shkallës parë dhe apelit, që gjykojë mbi bazë faktash dhe vendosë mbi bazë faktash. E thënë këtë, unë e shoh të kotë se gjykata e lartë njëjtën gjë do thotë, atë që ka thënë herën e fundit. Kështu që unë kështu e shoh fundin e këtij procesi, e vetmja gjë që unë shpresoj është që herën e shkuar, rruga nga gjykata e apelit deri gjykatën e lartë zgjati 7 muaj. Kësaj radhe shpresoj që gjykata e lartë të ketë kohën dhe ta trajtojë këtë çështje brenda 30 ditëve nga momenti i depozitimit të rekursit, sikundër parashikon ligji. Vetëm kaq do të doja që gjykata e lartë ta gjykonte sa më shpejt, por ne nuk presim as, nuk kemi as meraku më të vogël. Franc, po pse pretendon Basha që nuk është gjykuar në themel çështja? E sheme vend këtë kritik apo nuk gjen terren në gjykimin? Nuk ka asnjë lloj hapësire të mundshme ky argument, ha, në përpamje ligjore, sepse gjykata e apelit ishte e vendosur në shina se çfarë do gjykonte dhe se çfarë do shikonte në atë proces. Pikërisht në gjykata e lartë. Tani secili ka pretendimet e tij, por duhet i provojë. I takon avokatëve Zotit Basha,
që ti sjellin ndoshta këto argumenta, por me sa kemi parë vendimi i gjykatës apelit ishte plotësisht në përputhje me orientimin që ka dhënë gjykata e lartë në lidhje me vulën e Partisë Demokratike, me simbolet, me flamurin e Partisë Demokratike. Kështu që ne nuk kemi asnjë merak në këtë pjesë, thjesht është një formalitet që mund të ketë ngelur, domethënë për tepër, më tepër mediatik se sa ndonjë gjë tjetër. Ju e patë edhe në këto zgjedhje që Partia Demokratike arriti të regjistrojë vërtetimi në gjykatën e Tiranës, e paraqet mjaft qartë se kush e drejton Partinë Demokratike dhe kush e ka drejtuar faktikisht që prej mbi 2 vitesh, që prej dhjetorit 2021-shit, nuk është gjykata përcakton Berishën apo komisionin e rithemelimit, sepse ka një akuzë në këtë drejtim nga Kampi i Bashkës. Gjërat janë mjaft transparente, nuk ka asnjë ashtu, domthonë Lulzi Basha nuk është më në fletën e regjistrit partive politike, nuk është më në regjistrin e partive politike, nuk figuron më asnjë kundi si i këtë lidhje me Partinë Demokratike në regjistrin e partive politike. Kështu që kjo është e rëndësishme. Okej, Franc, ndërkohë, çfarë do ndodhë me statusin e zotit Berisha? Do të ketë një afat të caktuar deri kur gjykata duhet marrë një vendim dhe prokuroria që duhet të përcaktojë një akuzë ose të pushojë çështjen? Si rregull, janë të ikaluar gjitha afatet në vlerësimin tim. Janë të ikaluar gjitha afatet, ka kjo çështje po shkon gati 4 vite që qen kanë hetim, pavarësisht se palët nuk ishin ndjeni, personat e interesuar nuk ishin ndjeni, po bëhet gati 1 vit. Në javën në vijim, po afrohet gati 1 vit kur u bë dhe mediatike kjo çështje dhe u njoftuan dhe pretendimet e, po themi, prokurorisë në këtë rast. Kështu që prokuroria gjithashtu çdo 2 muaj raporton në gjykatë dhe sjell veprimet e reja hetimore që është duke kryer, sepse duhet ta theksojmë çështja është akoma në fazën e hetimeve. Nuk ka akuzë zyrtare akoma pas gjithë këtyre periudhave. Dhe çdo 2 muaj prokuroria, SPAK-u, çon në gjykatë prova të reja, supozohet që prova të reja në fakt, sepse kështu e ka ligji që çdo 2 muaj verifikohet se çfarë hetimesh janë bërë. Por në fakt, nga ajo që kemi marrë vesh është që s'ka ndonjë asnjë element thelbësor të ri, përveç në vogëlësie të tipit që zoti Berisha flet dhe i drejtohet publikut para los rolin e tij si deputet. Tani ti mohojnë dhe drejt e fjallës, dhe këtu ka shkuar kjo punë. Dhe në gjdo 2 muaj që bëhet kjo raportim, konstatohet e njëta gjë që SPAK-u nuk është, jo i gjithë po paraqet të akuzë, po vazhdojnë akoma dhe kërkon kohë të bëjë hetime. Se çfarë hetime do bëjnë akoma për gjëra që janë të para 15-16 vitesh, supozohet du t'i kishin gjitha, me letra, me dokumenta, me gjithë. Kjo është një çështje që mbetet për tu parë dhe do të shohim se si do reagojnë institucionet e drejtësisë. Po është një çështje që fatkesisht po kthehet te ridiku edhe në jo serioze nga përpamja ligjore. Pra, ndërkohë, në rast se Berisha nuk do të ketë mundësi të lëvizë lirë, do të jetë një handicap për opozitën? Shikoni, patjetër që prezenca e zotit Berisha ndikon dhe fakti që ai nuk është prezent fizikisht në përditshmëri ndikon, kjo do të ishte e palogjikshme që ta mos e pranonim. Ne shpresojmë që të rikthehet mes demokratëve sa më shpejt dhe të marrë fund burgosja politike e liderit të opozitës. Tek e fundit kjo është. Zoti Berisha është lideri i opozitës, jo vetëm kryetari i Partisë Demokratike. Zgjedhjet e përgjithshme po afrojnë. Nuk është normale që në një vend të NATO-s, në një vend që aspiron të integrohet në Bashkimin Evropian, nuk është normale që të mbahet lideri i opozitës i burgosur politik pa akuzë, mbas gati një viti, pas gati një viti, mbahet akoma në arrest shtëpie, po afrojmë tani, po bëhen 8 muaj, mbi 8 muaj, po erdhi vjeshta politike së shpejti, pra nuk është normale në vlerësimin tim që të vazhdoj këshu pa fund kjo çështje. Kur s'ka një akuzë konkrete, kur s'ka asnjë rrezikshmëri, as shoqërore, as personale, mosha e zotit Berisha gjithashtu, po të ishte një qytetar i zakonshëm në atë mosh, absolutisht nuk do të mbaje në arrest shtëpie. E mëra. Dërgo, Franc, e takon aspektit politik, çfarë do të përcaktojnë muajt në vijim, po i drejtohemi
zgjedhjeve dhe në kuptimin e reformës zgjedhore pam disa ndryshime. Beson se ishin të mjaftueshme për të adresuar shqetësimet e opozitës përballë proceseve elektorale? Ka të bëjë shumë se për çfarë termash flasim. Reformë zgjedhore, ne qendrimi ynë është që nuk e konceptojmë të tillë. Pra ne nuk jemi dakord që ka patur reformë zgjedhore. Okay. Ka patur reflektim të atyre tre vendimeve detyruese të gjykatës kushtetuese. Por që të bësh reformë zgjedhore nuk do të thotë vetëm të ndryshosh kodin zgjedhor aty ku janë krijuar ca boshllëqe të tilla nga vendimet e gjykatës kushtetuese, ishin krijuar boshllëqe të tilla që nuk zbatohej dot më kodi aktual. Pra nuk mund të vijë dot në gjendjen që ishte, se nuk do ishte i pazbatueshëm. Reforma zgjedhore do të thotë të bësh ndryshime jo vetëm kodin zgjedhor, por edhe në ligjin e medjave, do medjave audiovizive për kohën televizive, mund të bëhen ndryshime edhe në kodin penal, duke forcuar dhe duke rritur sanksionet ndaj atyre që shkelin ligjin, në atyre që pengojnë zgjedhësit, nga atyre që korruptojnë zgjedhësit, mund të bëhesh ndryshime për shembull edhe duke ndaluar me ligj patronazhimin. Opozita ka kërkuar kthimin e koalicioneve, që kjo ishte kryesorja për ne. Kthimin e koalicioneve para zgjedhore. Pra të ktheheshim aty tek marrëveshja e 5 qershorit, aty ku palët ka pas qenë dhe arritën që gjetën një dakordsi, por pas u prish kjo dakordsi në mënyrë të njëanshme nga majoranca. Por nuk mund të quhet për në vlerësimin tonë nuk mund të quhet njëherë që ka pasur reformë zgjedhore. Pati vetëm 2-3 rregullime të domosdoshme të imponuara nga vendimet e gjykatës kushtetuese që kishin nxjerr kodin zgjedhor jashtë funksionit. Kodi zgjedhor ishte i pazbatueshëm pa ato ndryshime, sepse nuk do llogaritej dot Ersi, nuk do llogaritej dot marrja mandateve, do të hapte probleme të jashtëzakonshme. Tani me anë të kësaj dhe plus gjykata kushtetuese lejoi edhe votimin e emigrantëve diasporës dhe këto duhet të reflektohesh. Prandaj edhe u bën këto ndryshime të domosdoshme, por nuk janë, e theksoj edhe një herë, nuk janë ndryshime, nuk janë reformë, nuk janë reformë zgjedhore. Nuk janë as absolutisht aty ku do të donte opozita. Franc, në këto kushte beson se në 2025-ën do të ketë një proces më të drejtë, më të lirë zgjedhor apo pritshmëritë e opozitës mbeten të ulta, sepse janë bërë goxha zgjedhje ku ose bëja ka kritika dhe saj, opozita ka kundërshtimet e saj që janë edhe më tashpër se kritikat e OSBE-s dhe në këtë sens do të kemi zgjedhje të gjithë pranuara? Kjo mbetet për të parë. Çdo gjë është aspekti vullnetit, pra është vullneti politik ai që e bën që një kuadër ligjor i caktuar, një ligj i caktuar, cili do qoftë ai të zbatohet apo jo. Ne këtë po shohim në Shqipëri. Sepse nuk është se mungojnë ligjet në Shqipëri. Ligjet janë, aty janë, kanë qënë dhe janë aty. Sankcionet janë për ndaj personave që pengojnë zgjedhësit, ndaj personave që intimidojnë zgjedhësit, ndaj personave që korruptojnë zgjedhësit. Sankcionet janë ndaj administratës e cila nuk lejohet përfshihet në zgjedhje. Por çfarë ndodh? Të gjitha këto e kemi vënë re si fenomene ndër vite që vazhdojnë, përsëriten dhe deri diku edhe ti evokosh, ti përmendësh si shkelje, konsiderohet se si diçka që nuk po nxjerr, pra në një element të ri se këto ka rënë në normalitet. Fatkeqësisht ka rënë në normalitet. Përdorimi i bandave, i të fortëve në përzgjedhje, edhe këto janë bërë normale në thonjza, që s'duhet jetë as pak e tillë, por janë bërë normale në vesh të publikut, fatkeqësisht. Nëse zgjedhjet e 2025-s, apo kurdo që qofshin ato, do të zhvillohen në një kontekst të tillë, patjetër që nuk është një shenjë mirë. Absolutisht. A e vetëm e gjë që do ndryshoj kësa radhe, ndryshe nga herë të tjera, do të janë dy element, ato që pikërisht u imponuan nga vendimet e gjykatës kushtetuese, që janë e para vota e diasporës, pra është një element i ri dhe do parë se si do implementohet. Gjithashtu, do i është dhe listat e hapura. Okay. Duhet të shikojmë dhe se çfarë dinamikash do të sjellin dhe këto. Por, unë gjykoj që ka ende kohë që të ketë reformë të mirëfillt zgjedhore. Po të ketë vullnet, ka ende kohë për reformë zgjedhore. Sepse, si rregull, ndryshimet lejohet të bëhen në kodin zgjedhor 6 muaj para zgjedhjeve. Pra, në okay. Një limit kohor deri 6 muaj. Unë gjykoj se teknikisht ka kohë. Ka kohë për të përmirësuar situatën ende. Me këto element të ri, mendoj që do të jenë faktorë që mund të kontribuojnë në përmirësimin disi të situatës. E qartë. Franc, shumë faleminderit që ishe me ne. Kënaqësi të bisedonin.
Faleminderit juve. Mirëmiq, do të zhvendosemi edhe një herë në hapësirë publicitare, kthehemi sërish.